Mitrovica. Zotivlahiu. Du të tem që janë shkurtimisht janë tri gjëra të cilat janë të ndërlidhura njëra me tjetrën. Fushata po është e qetë, edhe është fakt që ka qenë një prej fushatave më të qeta deri sot. Ka pas prezantim të programeve të krejt kandidatëve, por ajo që është mungesa e krejt kësaj fushate është debati i mirëfillt dhe sfidimi përmes debatit. Do të thënë, nuk do me thonë që ti je duke sfidu tjetërin dhe je agresiv në debat. Ti je debatus dhe donë përmes debatit me gjera ato që duhet. E dyta, fushata është për cilë me disa veprime në pjesën veriore të Kosovës, dhe kjo ka pas gjithashtu edhe një farë ndikimi posaçërisht tek komuniteti serb në veri, dhe në pjesët e tjera kujetojnë këj komunitet. E treta është pandemia, dhe unë mendoj që nuk ka pas pak respekt për masat kufizuse ose masat qeverisë për parandalimin e pandemisë, por neve du të shojmë pas zgjedhjeve, se cila du t'jenë krejt pasojat e krejt kësaj fushatë dhe krejt kësaj që ka ndodhë gjatë tyre gjatë këti muajt të fundit. Me gjitha ta, du të them diçka që dje më ka intrigu shumë ajo që ka thënë Dardani në kuadrë të debatit që kishim gjatë ditës djeshme, dhe kjo përqitoj Dardanin me gjithse ishte pjesa edhe të qështet të sondazhëve kur bisedum, se beteja zgjedhore në Podujev është betej ndërmjet Kurtit dhe Abdigjikut. Tani, unë konsideraj se krit kjo fushat në këtë periud kohore, në disa prej komunave të Kosovës, vërtit është shëndru në një betej mes liderve. Dhe zgjedhjet lokale. Edhe pse, si se tha, zoti Shkullaku, nuk jam parë shumë liderët, edhe zoti Gashi paga shumë. Dhe me tanë, këta që për shofim neve, është se me gjitha ta, zgjedhjet lokale nuk janë një loj përmbushje të egove të liderve politikë në Kosovë. Se zgjedhjet lokale nuk shumë